Ata të dy nuk njiheshin për ndonjë miqësi kush e di se çfarë. Po flasim për Krist Aliaj Dragot dhe Luiz Ejllin. Në një intervistë së fundmi, Kristi foli për muzikën e Luiz Ejllit, duke theksuar se nuk është aspak e tërhequr nga drejtimi që ai ka zgjedhur të ndjekë. Mua nuk më pëlqejnë zhanret që bën Luizi. Në një ambient tjetër folëm të njëjtën gjë. Më vjen keq sepse ka gjithë atë hapësirë të bëjë këngë, studio dhe gjëra. Duan të shajnë, shajnë sa më shumë, u shpreh Kristi gjatë intervistës. Deklarata e tij u pa nga shumë si një vazhdim i rivalitetit të dikurshëm mes tyre që nisi brenda shtëpisë së famshme në Shqipëri. Pavarësisht këtij kriticizmi, Kristi u tregua i kujdesshëm të theksonte se çdo artist ka stilin e vet dhe është i lirë të ndjekë rrugën muzikore që dëshiron. Secili ka stilin e vet, ka të drejtë të bëjë atë që ndjen. Unë thjesht nuk jam dakord me zhanret që ai zgjedh, shtoi ish-banori i shtëpisë së famshme. Kujtojmë se në atë edicion të dytë të shtëpisë së famshme, këngëtari Luiz Ejlli arriti të fitonte jo vetëm zemrat e publikut, por edhe çmimin e madh prej 100.000 eurosh, si dhe na duhet të theksojmë se fitoi dhe dashurinë e jetës së tij, Kiara Titon. Luiz Ejlli vijon karrierën në muzikë, ndërsa Krist Aliaj Dragot ka qenë më i stepur nga televizioni.